Shkencëtarët zbulojnë se kur dhe si do të vdesë Dielli. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Si do të duket Dielli ynë pasi të vdesë? Shkencëtarët kanë bërë parashikime se si do të duken ditët e fundit të sistemit ton diellor dhe kur do të ndodhë. Dhe ne njerëzit nuk do të jemi përreth për të parë fundin e Diellit. Më parë, astronomët mendonin se Dielli do të shndërrohej në një nebul planetare, një flluskë e ndriçme gazi dhe pluhuri kozmik, derisa provat sugjeruan se ai do të duhej të ishte më masive, shkroi Science Alert. Një ekip ndërkombëtar astronomësh e ktheu atë përsëri më 2018 dhe zbuloi se një nebul planetare është me të vërtetë forma diellore më e mundshme. Dielli është rreth 4-6 miliard vjet i vjetër, i matur nga mosha e objekteve të tjera në sistemin diellor që u formuan në të njëjtën kohë. Bazuar në vëzhgimet e yjeve të tjerë, astronomët parashikojnë se do të arrijë fundin e jetës së tij në rreth 10 miliard vjet të tjerë. Ka gjëra të tjera që do të ndodhin gjatë rrugës, sigurisht. Në rreth 5 miliard vjet, Dielli do të kthehet në një gigant të kuq. Bërthama e yllit do të tkurret, por shtresat e jashtme të tij do të zgjerohen në orbitën e Marsit, duke përfshirë planetin tonë në këtë proces. Nëse është akoma atje. Modelet e vitit 2018 kanë treguar se Dielli është rreth kufirit të masës me një yll që mund të prodhojë një nebul të dukshme. Edhe një yll me masë më të vogël se një herë se Dielli nuk do të prodhojë një mjegullnaj të dukshme. Yjet më të mëdhenj deri në 3 herë më masiv se Dielli, nga ana tjetër, do të prodhojnë nebula më të ndriçme. Për të gjithë yjet e tjerë në mes, shkëlqimi i parashikuar është shumë afër asaj që është e vërejtshme. Kështu që Dielli do të formojë një mjegullnaj të tillë.